Kryetari i Partisë Socialiste ka vjuar rrugtimin në dialog me banorët të fshatrave të Pogradecit e të Korçës. Gjatë takimeve me bujqe fermer në fshatrat të Blatë e Pirg, Rama ka dëgjuar problemet e shumta të këtyre fermerve, ndërsa ka bërë thirrje për bashkim të gjithë shqiptarve për të ndryshuar rëndësisht mentalitetin e politikës. Është shumë e rëndësishme që ne të gjithë të ndahemi nga politika e vjetër shkuarës duke u ndar nga këta tregtarë të frikës, nga këta tregtarë të gjeshtrave, nga këta tregtarë të mllëfit dhe të dasive që quhen politikanë, që jetojnë me investimin e një populli tërë përmes votës. Është koha që politika të flasë për çështjet që prekin drejt për drejt cilësinë e jetës familjeve shqiptare. Të votuarit për tyre të jenë zëdhënësit e shqetësimeve tyre dhe jo thjesht dhe vetëm zëdhënësit e interesave personale. Rama ka bërë apel për të përcuar në çdo cep të vendit fuqinë e ndryshimit të politikës, fuqinë e ndryshimit të madh që pret vendi prej shumë vitesh.